Evi Kokalar, aktiviste shqiptaro-amerikane nga kampi Republikan, ka folur për një përpjekje që të bëjë të mundur një takim në mes kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe Richard Grenell, ish emisarit amerikan për dialogun Kosovë-Serbi të administratës Trump. Në vitin 2020, niveli tensioneve në mes Kurtit dhe Grenellit ishte i lartë. Kokalari thotë se Kurti duhet ta ndërtojë një lloj dialogu me Grenellin, edhe për shkak të zgjedhjeve në SBA, ku Trump është kandidat për president. Sipas Kokalarit, Trump nuk ka asgjë kundër shqiptarëve të Kosovës, por ajo thotë se shqiptarët duhet të kenë kujdes që ndërtojnë dialog me administratën potenciale të Trumpit. Nuk besoj që Kurti ka tjetër zgjedhje. Unë jam munduar që të shikoj mundësinë e Albin Kurtit që të takohet me Richard Grenell. Kam dashur që të takohen në këto 4 muaj të fundit. Persona që ishin afër Kurtit nuk më kthyen përgjigje fare. Unë nuk dua ta shoh me Richard Grenell të merret me Ballkanin. Trumpi nuk ka asgjë me shqiptarët e Kosovës, këtë di ta them. Madje ka pas shumë biznese i takojnë shqiptarët. Trump nuk ka asnjë problem me shqiptarët, ka thënë ajo. Por ne duhet të bëjmë shumë kujdes, Albin Kurti duhet të bëj kujdes që të ndërtojmë një dialog. Dhe këtë dialogu është i pavetitueshëm nëse Albin Kurti vazhdon të jetë kryeminist, sepse nuk mund ta ketë Amerikën kundër, ka deklaruar ajo.